Mirë se vini në të ardhmen. Ndjeni një kërkesë për ndryshim gjatë kësaj kohë dhe duket se përpjekjet tuaja janë bllokuar. Kështu që do të përballeni me këtë vonesën. Keni parasysh që të gjitha dokumentat do të bëhen mbas datës 18. Megjithatë, zbuloni një mënyrë tjetër që të hiqni këto ngarkesat që keni. Do të hiqni këto ngarkesat që keni dhe kjo në fakt do të jetë shumë rinovuese. Gjatë kësaj kohe do keni pak vështirësi për të arritur qëllimat, po keni parasysh që deri në datën 18 do keni vonesa. Mbas datës 18 duhet veproni për të bërë gjërat të ndodhin. Mund të ndodhi që në fillim të muajit, në dy javët e para t'ju mungoj besimi, mendoni, o, si të arritur qëllimat, unë s'po bëj gjë, unë po vonohem, po më po më pengoj. Kjo do të jetë një situatë shqetësuese, megjithatë juve do të bëni durim dhe ndryshimi do të vi papritur në këtë periudhë. Do t'i mirëprisni këto ndryshime, ndryshimet janë shumë të mira, në fillim ndoshta do duken sikur OBB, si do ndryshoj, si do lëvizni nga zona e rehatisë dhe do shkoni në këtë pikën tjetër ku do të jeni më të lumtur për arritjet tuaja. Njerëz të pazakontë do të kalojnë në shtegun tuaj të jetës dhe do t'ju ndihmojnë, do me thënë, që të arrini statusin tuaj, ndoshta këtë punën. Gjithsesi, gjatë kësaj periudhe, është shumë emocionuese, është gjithashtu që ndoshta jeni pak të frikësuar nga lëvizja, ndoshta mençur që të pushoni, të përdorni energjitë tuaja siç duhet, të planifikoni, për të arritur një rutinë të shëndetshme në jetën tuaj, ndoshta sporti, lutja, muzika, piktura, do të jenë ndoshta leximi ose filma ose gjëra të tilla, përpiquni që të kaloni këtë periudhë në mënyrë të kënaqshme dhe të veproni për të arritur qëllimet tuaja në javën e fundit. Janë aspekte të mira, do të takoni njerëz nga e kaluar, miq të vjetër, kushtojini vëmendje marrëdhënies tuaj me të dashurit tuaj në shtëpi. Në shtëpi, çfarë do që të jenë ata persona, janë njerëzit tuaj, pra janë aty për një arsye, pra përpiquni ta kuptoni këtë gjë. Fati i mirë do të jetë në rrugën tuaj tashmë dhe ju do të shikoni që do të vlerësoheni për këto gjëra që keni bërë punët tuaja e të tjera. Do të takoni pra miq të vjetër, si që thash, do keni surpriza. Do shkoni të takoni këto njerëzit dhe do t'ju bëjnë surpriza, jeni shumë të mirë pritur, ndoshta në ditët e fundit do të duket fiksa jo, gjëja e begat dhe parat vinë, do me thonë, rëdatës 30-31 merni dhe këto parat dhe jeni më të lumtur, ju bën mirë, do me thonë, kjo është problemi që merni në punë. Ose ndoshta paga, po keni marrë edhe një siç problem vogël, ndoshta do të marrni një dhuratë nga dikush. Dhe do të keni parasysh që do të marrni me rinovimin e çështjeve të punës, ju keni punuar shumë në gjysmën e dytë të 2022-shit, tashmë do të marrni shpërblimat. Persona që marrin me biznes, përmarrës menaxher do përballen me rikonstruktimin e bizneseve të tyre. Dhe ndoshta, do të thonë nga fundi i muajit ata do të arrin, por do ja dalin në ban kush ka biznes, do t'i rregulloj gjërat mirë. Mbani mend që të hani gjëra të gjelbër për ta gjithmonë nga toka, që të ndiheni më mirë dhe do të keni këto ndryshime. Përfundimisht do të ketë pak rezistencë në fillim të muajit, edhe në fund të muajit zgjidhni që të gjitha, unë ju uroj suksese. Unë të kthehem përsëri do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë ju uroj të keni shumë fat.